Përshëndetje dhe mirë se vini në War Update. Do t'jeni me mua Sali Doçin për gjatë minutave në vijim për të parë zhvillimet kryesore sa i përket luftës mes Rusisë dhe Ukrainës, por gjithashtu edhe mbi konfliktin e armatosur në lindjen e mesme mes Izraelit dhe grupit militant palestinez Hamas. Rusia ka kryer një ndër sulmet më të rënda ajrore ndaj territorit të Ukrainës këtë tente, duke shënjestruar qytetet lindore të Ukrainës dhe duke shkaktuar dëme masive në infrastrukturën energjetike. Sulmet e ushtrisë Rusisë janë kryer duke përdorur raketa të ndryshme ajrore, por gjithashtu edhe dronë ushtarak, cilët janë dhënë Moskës pikërisht nga Irani, sipas asaj që është raportuar nga mediat ndërkombëtare, por është konfirmuar gjithashtu edhe nga autoritetet në Kiev. Ka pasur 10 persona, cilët kanë humbur jetën, por gjithashtu janë shënuar edhe 10 persona të lënduar, sipas raportimeve nga mediat ndërkombëtare. Të paktën 3 persona janë vrarë në Mykolaiv, ndërsa 2 të tjerë kanë mbetur të plagosur. Gjithashtu sulmi i Rusisë ka lënë të vrarë 4 persona në Odesa dhe më shumë se 10 të tjerë të plagosur. Në Kharkiv ka pasur 3 të vrarë dhe 10 persona të tjerë kanë mbetur të plagosur. Pikërisht në qytetin Kharkiv është fokusuar kryesisht sulmi i ushtrisë ruse përgjatë javëve të fundit. Ky sulm nuk ka targetuar vetëm infrastrukturën energjetike, por gjithashtu edhe civilët e pafajshëm, pasi në vetëm një muaj kanë humbur jetën me qindra civil, cilët jetonin në këtë qytet lindor të Ukrainës. Sipas raportimeve që janë bërë nga mediat ndërkombëtare, Rusia ka kryer një ndër sulmet më të rënda edhe në kryeqytetin e Ukrainës, në Kiev, ku sipas këtyre pamjeve që tregohen në këtë moment, tregohet edhe shënjestrimi i termocentralit më të madh të kryeqytetit Ukrainës sa i përket prodhimit të energjisë. Sipas raportimeve janë me qindra mijëra familje të cilat kanë mbetur pa energji elektrike, ndërsa Moska duket se ka kryer një sulm hakmarrës mbi atë çfarë vetë Ukraina nisi disa javë më parë, duke kryer sulme në qytete të ndryshme të Rusisë, ku kishte shënjestruar sigurisht infrastrukturën energjetike të Moskës. Ndërkohë, sipas asaj që është raportuar përveç shkëputjeve të energjisë në Kiev, ka pasur edhe 200.000 banorë të cilët kanë mbetur pa energji elektrike. Në Kharkiv do të vijojmë me zhvillimet tona për të folur tani më për një intervistë të dhënë nga presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky për median gjermane Bild, ku ai është ndalur pikërisht tek Kharkivi dhe rëndësia e këtij qyteti jo vetëm për Ukrainën, por edhe për Moskën. Zelensky ka treguar që prej shumë kohësh Rusia ka pasur target të saj kapjen e Kharkivit dhe deklaroi se e gjitha kjo dhe të gjitha këto sulme që po vinë po ndodhin për shkak të mungesës perëndimore sa i përket mbrojtjes ajrore që i duhet dhënë Kievit. Zelensky ka thënë se nëse e gjitha kjo do të vijojë siç po shkon, atëherë Ukraina do duhet që të ndërmarr hapa të menjëhershëm për të zhvendosur forcat ushtarake drejt Kharkivit duke lënë frontet e tjera të zbuluara dhe sipas Zelenskyt kjo nuk duhet të ndodhë pasi perëndimit e Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë shumë të lehtë që të miratojnë ndihmat e reja ushtarake pikërisht për Kievin. Zelensky ka deklaruar gjithashtu se ndodhen në një moment kritik edhe sa i përket mungesës së municioneve. Do të zhvendosim një tjetër informacion për të folur tani më mbi lëvizjet legjislative të Kievit sa i përket kësaj lufte dhe për të parë më shumë se çfarë po ndodh atje. Ukraina, Parlamenti i Ukrainës më sakt, ka miratuar një ligj të ri i cili tregon dhe lejon që Kievit mund të rekrutoj ushtar apo forca ushtarake duke përfshirë këtu mercenar të ndryshëm apo edhe civil të cilët duan të bashkohen ushtrisë. Ky ligj i cili u miratua në Parlamentin e Ukrainës duhet marr firmën e presidentit Volodymyr Zelensky në mënyrë që ai të kthehet në ligj. Megjithatë, sipas asaj që kanë raportuar mediat ndërkombëtare, në këtë ligj i cili ishte planifikuar për të votuar sot në parlament, është hequr një pikë shumë e rëndësishme që ka zemëruar familjarët e ushtarëve ukrainas. Bëhet fjalë pikërisht për shërbimin 36 mujor, i cili ishte pjesë e këtij ligji, pra të gjithë ushtarët që kishin shërbyer prej më shumë se 36 muajsh në luftë mund të ktheheshin në shtëpi, por me sa duket, Kievi është në mungesë serioze të ushtarëve. Zhvendosëm me vëmendjen tonë tani më të tjera informacione për të diskutuar situatën e luftës në lindjen e mesme. Presidenti amerikan Joe Biden deklaroi se Izraeli dhe kryeministri i këtij vendi Benjamin Netanyahu gëzojnë mbështetje të hekurt pikërisht nga Washingtoni dhe sipas tyre e gjitha kjo mbështetje do të vijojë edhe nëse Irani vendos të sulmojë. Deklarata më e fundit e bërë nga Netanyahu ishte se Izraeli është i përgatitur që lufta mund të hapet edhe në fronte të tjera betejë, ndërsa diçka e tillë është konfirmuar edhe nga media amerikane Bloomberg, e cila ka marrë burime dhe informacione të sakta nga zyrtarët shtëpisë Bard dhe inteligjenca amerikane se Irani po planifikon që së shpejti të sulmojë Izraelin, duke sjellë kështu edhe mundësinë e një përshkallëzimi të konfliktit në lindjen e mesme. Ishte kjo gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë të War Update. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Së bashku do të shihemi sërish nesër për më të reja të fundit nga konfliktet më të nxehta globale.